Them që ju po bëni grusht kushtetues. Ju po shkatërroni kushtetutën. Ju po vini Shqipërinë mbi baza antikushtetuese. Ndodhi kjo gjë me me dekretin e para pak ditësh për kryeministrin, ishte një dekret antikushtetues, krejtësisht antikushtetues dhe po vazhdoni përsëri duke shkelur kushtetutën. Nuk ecet përpara drejt Europës duke shkelur kushtetutën. Ta dini mirë këtë punë. Nuk vrapohet duke shkelur kushtetutën. Përkundrazi, nëse doni të shkojmë në Europë, duhet të respektojmë si të shenjtë kushtetutën, sepse ajo pikërisht është dokumenti që garanton ato të drejta që teorikisht duhet të kemi sot dhe në këtë Parlament. Mos u fshihni si struci, duke futur kokën në rërë. Mos zbatoni urdhrat e autokratit, i cili do të fusi vendin në një autokraci diktatoriale. Kushtetuta, të prekësh Kushtetutën, nuk do të thotë të ndihmosh vendin, të shkatërrosh vendin do të thotë. Afatet kohore, çdo gjë që është vënë, janë vënë me parime dhe principe të mëdha. Pavarësisht kush ka qenë dakord apo kush s'ka qenë dakord me atë kushtetutë, kjo duhet respektuar. Dhe nuk mund ta nëpërkëmbësh këtë. Aq më shumë ka dhe një parim tjetër në këtë Parlament, të domosdoshëm veçanërisht tashi, mbas asaj që ndodhi me masakrën zgjedhore të 11 majit. Kompromisi. Çdo gjë që është bërë deri më sot në rregulloren e Parlamentit, pavarësisht se kanë qenë numrat, është bërë me kompromis. Janë bërë së bashku. Ju po shkelni Kushtetutën, po shkelni dhe po hidhni poshtë në plehra dhe faktorin e qenies së bashku sot, aq sa mund të jemi këtu, të kompromisit për të ndërtuar ato dokumenta që drejtojnë këtë parlament, që nuk është parlamenti i PS-së, siç thatë ju, nuk është parlamenti i autokratit, por është parlamenti i Shqipërisë, pavarësisht nga numrat që ka sot këtu. Prandaj jeni të detyruar të respektoni rregullat e lojës. Në qoftë se doni të shkoni në Europë. Thatë sot që kemi hapur negociatat, erdhi Europa. Unë ju them, nuk hapen, nuk shkohet në Europë kur hapen kapitujt, shkohet në Europë kur mbyllen kapitujt. Dhe kapitujt janë kohë të mbyllur. Ka vende të tjera, ju kujtoj tashti, që kanë 30 vjet kanë hapur kapitujt. Por ku janë sot? Janë jashtë liste. Pse? Sepse degraduan në demokracinë e tyre. Shkuan në autokracinë e tyre. Prandaj nuk është indeks hapja e kapitujve, është mbyllja e kapitujve. Ai tregon kur jemi në Europë. Dhe ne unë ju siguroj që me këtë rrugë që kemi marrë, ne po degradojmë demokracinë. Ne po largohemi nga Europa dhe këto kapituj do ngelin teorikisht thjesht në një sirtar dhe asgjë më shumë. Prandaj kini kujdes. Kthehuni nga kjo rrugë shkatërruese. Zoti Këlliçi.